Dita ju, përshëndesin të gjithëve edhe një herë, ne jemi në transmetim të drejt për drejt në A2 CNN, ky është edicion e informativ i orës 14, në vim do të ndiqni. Protesta e radhës kombëtare e opozitës pritet të mbahet në datë 11 maj në orën 18:30. Vendimi është marrë në mbledhjen e kolegjit të kryetarëve, ndërkohë aleatët janë në pritje të firmosjes së marrëveshjes me PD-n. Alkond Bengasi, një prej të arrestuarve në Elbasan, mësohet se ka lidhje të veçanta me Kelmen të Çalën, i shpallur në kërkim për grabitjen e miliona eurove në Rinas. Servisi ku u modifikua mjeti me mbishkrimin e hetimit tatimor në Elbasan, i është dhënë me qëran nga Çala. Zgjedhjet presidenciale në Maqedoninë e Veriut rezultuan pa një fitues të qartë. Kandidati i koalicionit qeveritar Stevo Pendarovski do të shkojë në balotazh me rivalen nga opozita Gordana Siljanovska. Kandidati i shqiptar Blerim Reka siguroi vetëm 10% të votave. Komediani pas një eksperiencë politike, Volodymyr Zelensky do të jetë president i ri Ukrainës. 41 vjeçari ka siguruar 73% të votave në raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale, duke turpëruar presidentin në largim Petro Poroshenko. Vjojmë me materialet e përgatitura për këtë edicion, në arrestohen 4 persona të dyshuar si të përfshirë në super grabitje në Rinas. Policia pas kontroleve në Elbasan dhe Kruj ka prangosur Alkond Bengasi, Renaldo Sula, Olton Veseli dhe Sajmir Çela. Dyshohet se të ndaluarit kanë pasur rol në modifikimin e mjetit të loguar hetimi tatimor. Nga krau tjetër, policia vijon kontrolet në Elbasan dhe marrje në pyetjet të arrestuarve. Kujtojmë që Alkond Bengasi kishte lidhje të ngushtë me Klement Çalen dhe edhe ky i dyshuar si i përfshirë në grabitjen brenda perimetrit të sigurisë në aeroport. Aksioni policisë së shtetit i cili solli dhe arrestimin e 4 autorëve të dyshuar në aeroportin e Rinasit është përshëndetur nga kryeministri Rama. Ndalimi i 4 personave të përfshirë në grabitjen e aeroportit, një zhvillim inkurajues në rrugën e ndalimit dhe të ndëshkimit ligjor të gjithë autorëve të krimit. Policia e shtetit duhet të provojë përditë se sa më shumë sulmohet e baltoset, aq më shumë rritet forca e saj goditse, ka shkruar Rama në Twitter. Ka nisur me një agent të ngjeshur takime, shjava e kryetarit të Partisë Demokratike Lul Zimbasha për të diskutuar mbi vijimin e aksionit opozitar me të tjetë, e po ashtu pritet që Basha të ketë një takime edhe me profesuesit e partive aleate për siglimin e një marrëveshjeje me ta. Në komunikim të drejtë për drejtë me studion kemi kolegin Klementina Cenkollari. Atëherë, Klementina, flitet për një takim mes Bashës dhe aleatëve për të nënshkruar edhe një marrëveshje mes tyre. Kur do të bëhet takimi dhe çfarë është me rëndësi për aleatët që ta konkretizojnë në këtë marrëveshje të përditshme? Po Vjol, pritet që sot të gjatë pasdites të komunikohet takimi që do të kenë aleatët me kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Lulzim Basha. Kjo për shkak se sikurse e përmendët edhe ju pak më herët, zoti Basha ka pasur një agent të mjaft të ngjeshur të nisur në paradite me kolegjin e kryetarëve dhe pak më vonë do të jetë me kryetarët e bashkive. Kjo ka çuar pra në një shtyrje të takimit me aleatët ku pritet që të diskutohen elementet lidhur me marrëveshjen që Partia Demokratike do të firmosë me aleatët e saj. Kujtojmë, është Këshilli Kombëtar që mandatoi zotin Lulzim Basha dhe sekretarin e përgjithshëm të kësaj force politike për të ulur në negociata për marrëveshjen me partitë aleate, marrëveshje e cila duhet të përmbaj plotësimin e kushteve të Partisë Demokratike dhe opozitës për krijimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, sikurse edhe mandatin dhe detyrën që duhet ketë qeveria tranzitore. Kushti pa ndryshueshëm, më thot opozita, është largimi nga detyra i zotit Edi Rama si mundësia e vetme për të nisur më pas dialogun. Nga ana tjetër, aleatët gjatë javës që lam pas Vjol, edhe në mikrofonin A2 CNN kanë shprehur disa nga ato që konsiderojnë kërkesa, por që mund të jenë edhe një moment presioni ndaj partisë më të madhe në opozitë, është çështja e ndryshimit të sistemit zgjedhor, është kërkuar me ngulm nga të gjitha partitë aleate të Partisë Demokratike, kërkohet mundësia për të kthyer tek sistemi majoritar,
të paktën kështu kanë shprehur alatët. Megjithatë, pjesë tjetër e marrëveshjes kërkohet që të fokusohet edhe tek nevoja për të kufizuar mandatin e qoftë zgjedhurve vendor, qoftë zgjedhurve qendror, sikurse dhe forcimi i pavarësisë të institucioneve të pavarura, forcimi pra i këtyre institucioneve, po ashtu edhe çuarja përpara e reformës në drejtësi. Alatët thonë se duhet kthyer në rrugën e drejtë sipas tyre reforma në drejtësi dhe do duhet të jepen për këtë edhe propozime konkrete. Klementina, ndërkohë Basha kishte thirrur edhe kolegjin e kryetarëve sot. Çfarë vendime shumorën? Po Viol, vendimi më i rëndësishëm është ai i të thirrjes së protestës së katër kombëtare në 11 maj në orën 18:30 minuta, ku do të jetë kjo ftesë e radhës që vjen nga Opozita e Bashkuar për shqiptarët për të protestuar me kërkesën e pandryshuar pra për krijimin e qeverisë tranzitore dhe zgjedhjeve të lira. Sapo është informuar në fakt, sapo janë dhënë të tjera detaje nga mbledhja e cila ka qenë kujtojmë me dyert të mbyllura kur zoti Basha ka deklaruar se nuk mund të ketë zgjedhje me këtë qeverisë të inkriminuar, zgjedhjet pa opozitën ai ka ritheksuar edhe një herë që janë një farsë dhe ka ritheksuar nevojën për largimin nga detyra të Edi Ramës. Sipas tij nuk mund të ketë zgjedhje as me Edi Ramën, as me Van Gjushdakon dhe as me Damian Gjyknuri. Po ashtu, thot zoti Basha, largimi i tij hap rrugë zgjidhjes politike që është kërkuar nga ana e opozitës së bashkuar dhe legjitime të Shqipërisë, thekson zoti Basha, për të hapur në këtë mënyrë dialogun me qeverinë e re, tranzitore për masat që duhen marrë për të krijuar kushtet për zgjedhjet. Pra, zoti Lulzim Basha thot kështu se duhet jetë qeveria e re tranzitore, le themi partneri i dialogut që do të ketë opozita e bashkuar në mënyrë që të vendosit një datë tjetër si pas ti për zgjedhjet, zgjedhjet e cilat kryojnë kushtet për një zgjedhje të për zgjedhje të barabarta, thot kreu i opozitës. Element tjetër më natë më rëndësi sa i përket vendimarrjes së kolegjit të kryetarëve, Viol, është fakti që jo vetëm do të vijohen protestat simbolike përpara kuvendit të Shqipërisë në seancë plenare, por gjithashtu do të kemi protesta rajonale para lajmëron Partia Demokratike, të cilat do të mbahen duke nisur nga kjo ejnte dhe do të bllokohen akset kryesore rrugore. Ky është njoftimi që vjen nga ana e Partisë Demokratike, le të themi një alternativë tjetër kjo që zgjedh opozita për të bërë protestën e saj edhe për të mbrojtur kauzën e saj pra për zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Kto janë, le të themi, momentet më të rëndësishme të mbledhjes së kolegjit të kryetarëve, i cili u realizua sot rreth orës 11 nga kryetari i Partisë Demokratike. Klementina, ndërkaq pritet një tjetër mbledhje dhe është ajo mes Bashës dhe të zgjedhurve vendor demokrat. Nëse ka informacione mbi atë çka pritet të diskutohet në këtë takim. Po Viol, jo vetëm strukturave të Partisë Demokratike, por edhe nga ana e kryetarëve të bashkisë pritet që mesazhi që leadershipi i opozitës të japi është për një pjesëmarrje të lartë të qytetarëve në protestën e radhës kombëtare atë të datës 11 maj. Megjithatë, unë kujtoj që zoti Lulzim Basha, por edhe eksponentë të tjerë të lartë në Partinë Demokratike, kanë deklaruar se agjenda e protestave nuk shmang dhe nuk përjashton agjendën e Partisë Demokratike për të përgatitur për sa i përket zgjedhjeve vendore, pasi sipas Partisë Demokratike zgjedhjet në 30 qershor nuk do të bëhen, ato do të shtyhen sepse nuk mund të konsiderohen zgjedhje legjitime, por farsë pa pjesëmarrjen e opozitës. Dhe pritet që pikërisht kjo të jetë një nga temat e diskutimit që do të ketë zoti Lulzim Basha në këtë takim me kryetaret e bashkive të djathta që pritet të mbahet pas afro 20 minutash në selinë e Partisë Demokratike. Faleminderit, ishte Klementina Cenkollari në raportim të Drejtë për Drejtë me informacione mbi atë çka po ndodh në kampin opozitar. Rudina Hajdari thyen heshtjen, por lidhur me një subjekt të ri politik, nuk flet në vetë parë. Krijimin e çdo forumi të ri politik e shikoj si një hapësirë më tepër për demokratizimin e politikës dekadente që ka përfshirë vendin dhe që gjithë secilit i uroj rrugtim të mbarë dhe suksese në përpjekjet e tij, ka shkruar ajo në një postim në Facebook dy ditë pas përpjekjes për të mbledhur firma dhe për të krijuar një subjekt politik që do të quhej Bindja Demokratike, do të regjistrohet në gjykatë madje edhe pranë KQZ-s. Por Rudina Hajdari mohon
planon të ketë ndërmarrë iniciativë lidhur me këtë. Më cilësojnë si kryesuese të një forumi të ri që po krijohet, por nga kontaktet që zhvilloi anë mban vendit dhe kudo ku ka shqiptar të ndershëm, duke respektuar dhe festat e Pashkëve, nuk kem shprehur më parë. Kanceri është një nga shkaqjet kryesore të vdekjeve, ashtu si në mbar botën edhe në vendin tonë, sëmundje tumorale po përhapen si epidemi. 5500 raste të reja diagnostifikohen çdo vit. E sipas raportit kombëtar të sëmundshmërisë, kanceri me përhapjen, por edhe vdekshmërinë më të lartë është ai i mushkërive. Ndërsa Tirana dhe Korça janë qytetet që kanë edhe numrin më të lartë të prekurve nga sëmundjet tumorale. Sëmundjet e kancerit po përhapen si epidemi. 5500 raste të reja diagnostikohen çdo vit në popullsinë shqiptare. Në raportin e parë kombëtar të sëmundshmërisë, rezulton se kanceri më i përhapur është i mushkërive, me rreth 800 raste të reja në vit. Pacientët më të shpesht janë meshkujt, 4 herë më shumë se femrat, ndërsa tumori i gjirit që renditet i dyti më i përhapur, prek çdo vit 653 gra. Edhe pse një vit më parë u diagnostikuan me kancer të gjirit edhe 3 meshkuj, rreziku tek burrat është shumë i ulët. Specialistët e shëndetit publik thonë se diagnostikimi i hershëm shpëton jetën. Për të dy këto kancere, ka mundësi për kontrolin e tyre, për kancer e mushkërive, mundësia me madhë është parandalimi parësor, që në kontroli duanpirjes, për fatë mirë edhe për duanpirje, mund themi që në rreth 20 vitet e fundit nuk ka rritjet prevalencës duanpirjes, tek meshkujt ka dhe i farënje të saj, mund tjetë një nga shkacet e fillimit të efektit të vdekshmëria. Për kancer e gjirit, e vetëm gjë që mund bëjmë është kapje ti hershme, në kohë, trajtimi ti mirë. Vdekshmëria nga sëmundje tumorale është në nivele të larta, por jo mbi shifrat e vendeve të Europës. Vetëm në vitin 2017 në Shqipëri kanë humbur jetën 3650 persona. Numrin më të madh të vdekjeve ka shkaktuar kanceri mushkërive, i ndjekur nga i stomakut dhe tumori mëlçisë. Sipas raportit, Tirana, Korça dhe Fieri janë qytetet me numrin më të madh të sëmurve me kancer. Është një panorame përsëritur pas shirave dhe rritjes së prurjeve të lumenjve. Liçeni i Fierzës pushtohet nga mbetje plastike të cilat përhapen në një rrezë të gjerë në breg dhe në ujë. Edhe ta pasionuarit më fanatik ndaj peshkimit në këtë liçen shprehen skeptik për frekuentimin e brigjeve të këtij liçeni kur shohin këtë situatë e cila përsëritet në mënyrë periodike. Bregu i liçenit të Fierzës është kthyer në një vend grumbullimi të mbetjeve plastike. Kjo situatë rëndohet akoma edhe më shumë pas shirave dhe rritjes së prurjeve në këtë liçen. Të vetmit që qëndrojnë në breg të liçenit janë disa shqiptarë të Kosovës, të cilët janë fanatik dhe të apasionuar pas peshkimit, por edhe këta nuk dihet për sa kohë do të vazhdojnë të frekuentojnë këtë liçen i cili ndodhet në këtë gjendje. Për kujdesi nuk ka. Liçeni dotër me këto plastika, këto senes, bëqyri nuk ka, njerim. Tua ma zëtë për neve kujena në orën, veni lëmë, dhe shemë edhe vetë, peshki sa ka e danë, pa na pengone këto pashishe të që i kemi. S'pon pëlqen për shame, ambienti, uje jo i mirë. Me gjithë premtimet për zidhje, situata e ndotjes për sëritet e rëndomë, duke dëmtuar ekosistemin dhe ndotur ujrat e liçenit të Fierzës, të cilat nëse pastrohen, mund të jenë një atraksion i bukur i turizmit ujor në veri lindje të vendit. Kemi kaluar të informacionet nga rajoni në Maqedoninë e Veriut të zgjedhjet të presidenciale rezultuan pa një fitues të qartë. Kandidati i koalicionit qeveritar Stevo Pendarovski do të shkojnë në balotazh me rivalen e cila vjen nga opozita Gordana Siljanovska. Ndërkaq, kandidati shqiptar Blerim Reka ka arritur të siguroj vetëm 10% të votave. Presidenti i ri i Maqedonisë së Veriut do të zgjidhet në balotazh. Stevo Pendarovski, lidhje social-demokrate i mbështetur edhe nga Bashkimi Demokratik për Integrim dhe partitë e tjera të koalicionit qeveritar, u shpall fituesi raundit të parë të zgjidhjeve presidenciale, por me një diferencë shumë të ngushtë ndaj Gordana Siljanovskës nga opozita maqedonase. Pendarovski prin me 42.84%, ndërsa Siljanovska siguroi 42.24% të votave. Fituesi do të përcaktohet mes të dyve në balotazhin e 5 majit.
Raundi i dytë do të jetë më i lehtë, pasi ndryshimi mes meje dhe Gordana Siljanovska është i madh. Ne do të zgjedhim të bëjmë përpara së bashku, pasi kthimi prapa nuk është një opsion. Nëse dikush e konsumon legjitimitetin e tij në më pak se 2 vite e gjysmë, ai shkon në rënje të lirë. Për ne, ekonomia do të jetë në vend të parë, krijimi i vendeve të punës dhe kushteve më të mira të jetesës. Kandidati shqiptar Blerim Reka, që ka mbështetjen e Aleancës për Shqiptarët, siguroi vetëm 10% të votave. Në zgjedhje morën pjesë 41.9% e votuesve të regjistruar. Rezultati i ngushtë tregoi ndasitë e thella rreth marrëveshjes që qeveria e kryeministrit Zoran Zaev arriti me Greqinë për emrin e Maqedonisë së Veriut. Ujdia u kundërshtua ashpër nga VMRO DPMNE. Komediani pas një eksperiencë politike, Volodymyr Zelensky do të jetë presidenti i ri i Ukrainës. 41 vjeçari ka arritur që të siguroi 73% të votave në raundin e dytë të zgjedhjeve të mbajtura në vend, e duke turpëruar edhe presidentin në largim Petro Poroshenko. Presidenti i ri i Ukrainës do të jetë komediani Volodymyr Zelensky, i cili siguroi një fitore bindëse në raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale. Aktori komik, i cili interpreton rolin e presidentit në serialin Shërbyes të Popullit, mori më shumë se 73% të votave, kundrejt 24% të presidentit në largim Petro Poroshenko. Nuk do t'ju zhgënjej kur, ju tha mbështetësve në fjalimin e fitores, duke premtuar të nxis bisedimet e paqes me separatistët e mbështetur nga Rusia. Ne do veprojmë sipas formatit të Normandisë, do vazhdojmë procesin e Minskut, do të rinisim negociatat. Prioritet është gjithashtu rikthimi të gjithë qytetarëve dhe ushtarëve të burgosur Ukrainës. Poroshenko pranoi disfatën pas publikimit të exit poll-eve të para, por tha se nuk do të largohej nga politika. Miliarderi, i cili ka qenë në pushtet që prej 2014-s, shtoi se rezultati i zgjedhjeve e le vendin në pasiguri. Dragi ukrainci, do të largohem nga detyra, por dua të theksoj me vendosmëri se nuk largohem nga politika. Do të vazhdoj të luftoj për Ukrainën. Vyrishila bilshist ukrainci. Poroshenko u zgjodh president pas rrëzimit nga pushteti të qeverisë proruse. Rusia aneksoi gadishullin e Krimes në mars të 2014-s pas një referendumi të kundërshtuar, e që prej atëherë forcat ukrainase kanë qenë në luftë me separatistët e mbështetur nga Moska në lindje të vendit. Poroshenko sugjeroi se presidenti i ri pa eksperiencë mund ta rikthente shpejt Ukrainën në ndikimin e Rusisë, por ministria e jashtme e Moskës tha se votuesit kishin shprehur dëshirën e tyre për ndryshim politik. Shkon në 290 vdekur dhe rreth 500 të plagosur bilanci e sulmeve që përgjakën Sri Lankën në ditën e Pashkëve. Policia ka njoftuar se 24 persona janë arrestuar dhe se kamikazët ishin 7. 35 huaj, mes të cilëve disa amerikanë dhe britanik, janë mes viktimave të bombardimeve që shënjestruan kisha dhe hotele luksoze të mbushura me turistë. E këto ishin sulmet më vdekjeprurse të shënuara në Sri Lanka që prej fundit të luftës civile në vitin 2009. Kryeministri i vendit tha se shërbimet e sigurisë u paralajmëruan për sulme të mundshme, por sipas këtij informacionet kanë ardhur me vonesë. Autoritetet besojnë se pas sulmeve qëndron një grup islamik i njohur si Tauhid Jamaat, i cili mund të ketë vepruar me ndihmën e një rrjeti ndërkombëtar. E Papa Francesco ka dënuar edhe një herë sulmet kundër kishave dhe hoteleve në Sri Lanka, duke folur për 10 mijëra njerëzit e mbledhur në sheshin Shëmpjetër të hënën e Pashkës. Kreu i Selisë së Shenjtë ka cilësuar sulmet si akte të pajustifikueshme terroriste dhe çmimërzore. Buongiorno. Vorrei esprimere. Dua të shpreh sërish afërsinë time shpirtërore e prindërore ndaj qytetarëve të Sri Lankës. Lutem për viktimat dhe të plagosurit e shumtë dhe i kërkoj kujdo që të mos hezitoj së ofruarin ndihmën e nevojshme. Shpresoj shumë që këto akte terroriste, çmimërzore dhe kursesi të justifikueshme të dënohen nga të gjithë. Che tutti condannino questi atti terroristici. Dhe një herë titull kryesor.
Protesta e radhës kombëtare e opozitës pritet të mbahet në 11 maj në orën 18:30. Vendimi është marrë në mbledhjen e kolegjit të kryetarëve, ndërkohë aleatët janë në pritje të firmosjes së marrëveshjes me PD. Alkond Bengasi, një prej të arrestuarve në Elbasan, mësohet se ka lidhje të vjetra me Klement Çalën, i shpallur në kërkim për grabitjen e miliona eurove në Rinas. Servisi ku u modifikua mjeti me ndishkrimin hetimit tatimor në Elbasan, ishte dhënë me qira nga Çala. Zgjedhjet presidenciale në Maqedoni rezultuan pa një fitues të qartë. Kandidati koalicionit qeveritar Stevo Pendarovski do të shkojë në balotazh me rivalen e opozitës Iljanovska. Kandidati shqiptar Verim Reka ka siguruar vetëm 10% të votave. Komediani pas një eksperiencë politike, Volodymyr Zelensky do të jetë president i ri Ukrainës. 41-vjeçari ka siguruar 73% të votave në raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale, duke turpëruar presidentin në largim Poroshenko. Erdhëm në fund, të tjera informacione i gjeni në faqen tonë të internetit, a2cnn.com. Do të ndajemi bashkë këtu. Faleminderit.